Aslana, jas pastrona, edhe me redhër. Aha, po jo, mi zemre jo. Ua, po qenë, po... Po jo, mi jo se erdhe t'i një kafe, ma. Po që një kafe t'lutem. Pa, pa. Kur mi a tha? Qa i thami? Mos. Po qa bëna bud... Dala. Të kërkojnë dhjes. Jo, jo, më falë mua. Po të bëj një tjetër. Okej. O, zemra, gjeta dashurin për Zotin. Ashtë njari. Gjeta dashurin, më i po të them. O, pa gjeti dashurin tjetëra. Unë kam tre disë po gjetot një palgjinse që di që janë këtu, ova. Që e zati, ma. Gjo, prit, se përshkoj aty. Jo, s'ka problem se ta sjellun aty. Po, nuk ka problem se... Sikur nuk ishe rahat ato kariket aty, më mirë ta fi kafen këtu në banak. A, të shionë në shumë në këmbë? Aha. E, sa goca kam pirë kafen këtu në këmbë? Sa goda vere janë derdur këtu, unë edhe Devi Beckham jemi të mërshëm. Po ti si e ke emri? Devi Beckham, më thonë Devi Beckham se tipi të mërshëm shumë dhe unë e ke prasysh, po emri ne kam na gjyshi, braqe. Sa më pëlqenë emri jam? Kusht nga ta? Të dy. Si po më duke të vetja si në këto klipet e përputënit. Ua, po në fakt. Në përë një si klipet. Në fakt, ne të dy përputhemi goxha. E, mos të ka sjellaj lokalit për balë që të më tallësh mua, apo jo, se kam probleme atë. Vetëm ma thuaj se s'kam problem, nuk i them gjë. Ore, ti si duke, mon, si njëri që influencojmë nga njërës tjerë? Ti tani po bën kot, apo se kupton që unë të kam qef, se unë nuk ta them do të këta. E, po nuk e dish problemi jo, ta indaj e mëndjen, që atë të them unë tani? Po ti e kaq simpatik, kaq solar, kaq... Sharmant, ke sensualitet. O, bo. Ti ka djem nga mu. O, zemra. Po që kema, pëse pregash, pëse qam? Kam vitin e gjyshit. Si për qa prege, mo, tërto fjallë të mira që më theti mua, kush mi ka thënë këdo mua? E vetja fjallë i mirë që më ka thënë jetë, kështu si që ti, inshallah po u bëre. Po kush ta ka thënë të këto, ma, po ti do bëhesh. Ti do bëhesh se ke ylli në balë, për të qënë i madhë, për të qënë i fortë, për të qënë burë, dhe ti dalër zotë asaj që po të pretë. O, bo, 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 bo. Po pëse qenë, që do të bëjën për ty? E? Që do të bëjën për ty? Ilan do të ta filxanët që janë aty në banak. Për ty? Po. Po si nuk i lajë më direkt, ja. Shqyra, ajo është gjysë me punës. Të gjedje, bra, që e ziu. Së mundje profesionale. Dhe gjo, që ta kuptosh më mirë, do ta bëjë këshu në formë kujci. Po. Në qovë se këtu, lava manë, të presin këto filxanët, kush të pretë tjetër? Gjë, kam e vërtetot për kokë flagu. Më pretë një gocë. Edhe, qëfar do kjo vajza? Edhe... Edhe? Edhe sa do t'vi vitiri, se s'po bi do t'logarit tani. Sa ka kjo muaj? Ore ti? Po 31, jo, 31 shi ka vjetori, që s'më t'i logaria prapë. Se s'po t'kuptoj tani, po më bënd vështirin. Po qatë vështiri që shkët vështirin? Unë vështirin i kam bërë ma misë, pare se të lindja, po nuk është kjo. Ti e shumë simpatike, po unë kam një problem. Qa problemi ke? Mos e i lidhur? I lidhur, thot. Ua më ka shuar gjithi ta provo për sëri kjo, thot. Qi lidhurot, puna është që unë kam probleme me... Ndijem pak i vogël. I vogël? Po. I vogël?
I vogël në moshë, mëjë se këshu... Së ma aqë një shkopin mua. Po thua e mu që është mosha. Në mëjë, të po themun. Po që e problemi ka në ditët e sotme, kur dy njerës pëlqehen, mosha është vetëm një numër në pasaport, zemër, asgjë tjetër. E, po plak rajme do pasaport në sajnë që në tepelenti. Të dalin halat me dy kalashe, hajde folti pasaj. Po pëse më qënë mami e ty, ti dhe tani po bëja si kur do nga bëja namin. Po nuk është puna ati, moj, gangster mu t'jesht sa duash me mami se bëdo t'gangsterin, moj. Prit, ja, të bëj një zile në syrin të nërë e shikujt. Ure, për gënjë... E, pastaj thonë së përgjojnë celularit, që ko mori vetë, priqi. E, mama. Punja. Po, hëngra. Indrova, po. E, takova, e. Do vete. I bëra tëra, po. Gjotani, po. Kam njërë një vajzë, ka artu të lokali. Êshtë shumë e mirë. O, është pilbote. E, që është në kraun tim, bravo. Po. Jo, me së shvirë si mace. Leopard. Së shvirë si leopard, me mama, ku si mace. Aha? Qa thua? Ta dhe shumë. Ik, ik, haj. Amo, qa tha mami? Mami tha që jetë 36 vjeqe. Je ndana një lidhje 10 vjeqare. Aha. Je vajzë astritit. Aha. Do të talësh me qunat vegjel. Shumë më rëziti mua! Se më rëziti është ti? E di se është puna? Falja mamit. Po mojtë... Një sekundë, një sekundë, o! Shiku, të di kjoj që ligjë një shpintime e bën babi... A, djesa, ta marri vesh kjo.